Mirë tha Eliona, nashta një fjalë që e ke thonë kush se ka morë për të madhe, nashta ta ka prej dikush e ka fund TikTok ka hec miliona. E të kuptu? Që ta e ka Big Brother? Kur si dihet. Kur si dihet? Është edhe biseda, a din çka është problemi këtu? Ti mundesh, për shembull, me bu një bisedë edhe m'ja nis një fjali të keqe, po me desh me dal dikur mirë. Apo kupton? Me përfundu si të mirë, veç me marrë një shembull të keq. Prej çaj shembull i keq, qitit në TikTok, vym, apo kupton? Po. Unë për vete e di që vetëm për shprehje fraziologjike nuk e më dalë, që s'kam thonë. Si bën që se mbante më dolqe kurrat e Çka janë Istan, a shprehjet? bulmet ka. Si është ma vënde mua Istan? A bulmet ka. Vallai, veç edhe me qëtë bek u rrit edhe shikusmeria italiane, u rrit. Me shka? Se vjet ma shumë ka pas kështu Unë u çudita vitet e që kalume ma shqiptarët shumë Italisë janë kun kështu Gjermani. S'un votojnë? Zvicër. Votojnë web. Si Web, vjet a? janë ardhur. Qysh votojnë? Grande Fratello. Po Klodi te Brazili e ka shpresa. Klodi, qysh votojnë web? Mësoj ju, o Klod, thuju. Ka thonë që Aty hin i ka aty në web, shpresa. duhet Po, me në web. Për sa aty duhet me shti për shembull xhiro llogarin, është shumë më e gjatë procedura. Po dhe me dash me votu. Gjysa pritojnë. Një herë sa i punë. S'dihet që shoh puna O vota. si dihet kur.